Parashikosh nuk e di se ishin tifozët e Tiranës. Do të jetë shumë i fortë. Po, ishin tifozët e Tiranës në një derbi Partizani Tirana që këtu ndizet flag. Dhe unë kisha veshur xhup të kuq. Dhe imagjino hera e parë që unë raportoja nga fusha, po, kisha me Shkëlqim Uçën edhe me Ledio Panon. Dhe që bërtiste e gjithë tribuna, hiqe xhupin, hiqe xhupin. Dhe imagjino se çfarë përballje. Po, ishim në lidhje të drejtë për drejtë, sigurisht që nuk e hoqa sepse kisha dhe ftohtë, në fakt. Po që realisht ka qenë... Me të po kuptojmë duket. Si? I që nge me Tiranën. Unë jam profesioniste, kështu që nuk shprehë se me kë jam. Po, të gjithë ju urojë këtë përgjigje keni. Nuk e them dot. Po sepse në momentin që ti drejton një emision me të tillë, nuk mund ta thosh rehat sepse raporton lajme, kurse unë duhet të jem e pashme. Nga mënyra se si dhe sigurisht që nuk e hoqa, unë kisha veshur gjupë të kuq. Mund ta them. Se ka qenë vërtet shumë e vështirë, po unë realisht e kam shijuar shumë raportimin nga fusha sepse ti jep tjetër adrenalin e ndjen akoma shumë atmosferën që të jep futbolli sesa nga ekrani i televizorit. Në fush kam përshtypjen se Sindi ka provuar kurse ti Kadrije raporton nga studioja, si funksionon? Po, nga studioja Telekom edhe do të thotë edhe intervista të cilat realizojnë në kuadrët e emisionit që është Diela, emisioni Dueli Sportiv. Pastaj po rikthehem pak te fillimet e mia, faktikisht fillimet e mia kanë qenë si prezantuese fillimisht me një show televiziv, ku edhe për herë të parë në Kosovë ka qenë një show i tillë VIP shtëpia. Pastaj natë ku isha ende në shkollë të mesme, kur mu dha mundësia të jem bashkëprezantuese me moderatorin Shuki. Pastaj nga aty kam vazhduar studimet për gazetari, e pashë më pëlqem, po gjindëna mirë edhe mandi kam qenë pjesëmarrëse në shumë projekte tjera televizive dhe së fund me këto në sport. Sporti po më pëlqen jashtëzakonisht shumë, e kam gjetë veten edhe e kam profilizu veten në këtë lëndë. Janë të shumta edhe në Kosovë vajzat e jo, faktikisht me pas si numër janë të pakta, janë shumë pakta. Unë çdo herë kam marrë shembull edhe prezantueset që i kemi sot, janë një ndër prezantuesit më favoritet mia edhe për gjithë shikuesit pa diskutim. Edhe ndoshta kjo ka qenë arsyeja edhe pse kam marrë iniciativën edhe me qenë prezantim sportit. Është edhe aktuale për me qenë, edhe kështu që po më pëlqen, punë shumë atraktive. Futbolli të pëlqen ndërko? Prezenton vetëm futbollin apo dhe ju e keni të gjërë? Prafisi për shëllë sportit? Faktikisht në baza ditore është sportit ditor, ku i pasqyrojmë gjarët e fundin nga sportit vendor dhe arena ndërkombëtare, po sportit të përzira, ndërsa të djeleve është, do thëtë, fokusi maj madhë, vëndëm nëse ka ndë një gjarje të madhe sportive, se është vetëm futbolli. Vetëm futbolli, sigurisht a jemi rëmëndje në kudo, apo jo.